Tanku britanik Challenger po ja del në terrene të vështira. Me këtë mjet të rënd e artileri, ushtarët Ukrainas po stërvitën në Britaninë e Madhe, derisa më pas do t'i përdorin në luftën kundër Rusisë, posa të jenë gati. Këto armë dhe të tjera që Ukrainasit i morën nga vendet më të zhvilluara të NATO-s, sipas sekretarit të mbrojtjes të Mbretërisë së Bashkuar, Ben Wallace, do t'i sjellin fitore Ukrainës. Ai mendon se objektivat e kreut rus Vladimir Putin në një vit luft tashmë kanë dështuar. Rusia ka treguar një shpërfilje të plot jo vetëm për jetën e popullit të Ukrainës, por edhe për ushtarët e saj. E dini, ne jemi ulur këtu pas 12 muajsh dhe 188.000 në fakt edhe më shumë ushtarë rus kanë vdekur ose janë plagosur si rezultati kësaj llogarie të gabuar katastrofike nga presidenti rus. Ukrainës në prag të një vjetori të luftës, tanke të prodhimit gjerman i dhuroi edhe Spanja. Gjatë një vizite në Kiev, kryeministri spanjoll Pedro Sanchez tha se vendi i tij do të dërgojë 10 Leopard drejt shtetit të Volodymyr Zelenskit, përfshirë edhe trajnime për ushtarët Ukrainës. Një ditë para përvjetorit të pushtimit rus në Ukrainë, shtabi i përgjithshëm i forcave ukrainase tha se Rusia ka sulmuar vendin e tyre për 12 muaj me më shumë se 5.000 raketa dhe 3.500 sulme të tjera ajrore.